Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Lajm i ëmbël, Kiara shtatzënë për herë të dytë. Luizi dhe Kiara janë një nga çiftet më të ndjekura të momentit. Çifti janë prindër të një vajze të quajtur Luna Marie, por me sa duket Luizi ka ndarë disa detaje të vogla që Kiara është shtatzënë për herë të dytë. Në imazhet e fundit që ka publikuar, moderatorja dhe komenti i këngëtarit ka marrë gjithë vëmendjen ku shprehet. Siç e shikoni pra zonja dhe zotërinj, me rastin e rikthimit të linjave që Kiara dëshironte, që për mua është kukull edhe po të futet në thes, besoj se ka ardhur koha ta bëjmë Lunën me një motër. Andaj ndjekësit kanë aluduar se ndoshta këto janë detajet e para që zbuloi Luizi.